Okay, Nieras, wenn du so lohnt, ob in Videos, es ist die Tiere, ne? Nie Euro Shopping. Ata er, kjo nuk është më një euro, është një euro e 10 cent. Një euro e disa. Një euro e 10 cent. Okay. Që gjellë është në më ja, nga fillimi që duket. Tu jemi në qytetin e Brylet. Okay, dhe mundom të filmoj disa gjëra dhe të blej disa gjëra. Të shojmë. Let's go. Shkojmë njerë nga të më thënë kjo në të më kështë një gjë interesante sepse ok njerë, sënë sa po bleva disa gjëra ej, ram poshtë në zari shpesë mos jetë thyra që bleva dhe qihemi në shtëpi kur të gëtë tregoj të gjitha por mund t'ju them vetëm që humbje po e humbje lekësh. Hej njerës, si që patë, unë që është sot tek një euro shopping, këtu në Gjermani është një euro 20 cent. Atëherë edhe unë vendosa të bëj dhe unë një video. Bleva dhe ekstra çantën, të qesën, edhe pse kam dy tre copë në shtëpi, thash hajt pra, po e blej ekstra. Atëherë, mund të them vetëm diçka. Gjërat që unë sot kam bler, i kam bler thjesht kot. Ju them, ju tregova me sinqert, nuk kishin të nevojshme të bleja dhe nuk është se i doja. Gjërat më koti që ekzistojnë. Dhe më thëmë, përveç 2-3 gjëra që më duheshin pa tjetër, po që mendimi ime është një euro është kotë farë, nuk e di pëse është full, se ka shumë gjëra dhe koti janë mendimi ime. Po gjithë se si, të tregoj, atëherë, do kapim, se di që do kap, po thjesht do filloj. Ajiii! Okej, okay, që ka derdhur vitëra fjalla, kjo është një, nuk e di si shqiptohet, kjo në fakt, unë i them gjithë mundove. E di që është gabim, sepse shumë veta më korrigjojnë, po unë kjo është një reparatur për flokët që i mbron Sprite. Ai, ja, 1 euro njerëz, 1 euro, thjesht 1 euro. Ai, që çka hapë gjithë, sa që ka derdh të çanta ime, unë thoya çka kam çka kuon të sot e kuon. Po. A pas ke erë të mirë. Oj. Po s'po i provoj me të flokët, sepse sa po i kam pjesëruar edhe nuk të doja. Që? Ne ja. Kjo është. Ah. Okej. Okay. Ah, këto i bleva thjesht sepse 1 euro. Jan pothuajse të gjithë ngjyrat dhe do të dëshiroja shumë t'i provoja, por që po ja, sepse kam pasur të tjerë dhe kanë qenë të mira. Dhe më thëmë për 1 euro, mirë është, nuk është në një keqë. Po zotë më duket se është bërë bloku pisa, më duket se kam bërë një blok. Ah! Kam bërë një kalendar, kjo ishte e zyz. E bukur, e ëmbël, e roz, me këto detajet gold 2022-shin. Edhe që më kam 100 kalendar në çantë, në shtëpi. Po 2022-shin duhet filloj mbar. Dhe nuk e di akoma çfarë mund të shkruaj tek kjo, sepse kam një blog që është dhe me kalendar, është dhe me shënime, me çdo gjë, dhe atë kam për çdo gjë. Nuk e di, nëse do e përdor, po që duket interesant. Do shta se di, nuk e di. Po ngjyra më pëlqeu shumë dhe thash, hajse po e marr një herë dhe plus nuk di çfarë do merrja. Në fund fundi thash, hajse po fut sa gjëra që ti tregoj dhe njerëzve çfarë ka një herë që shopping 1 euro. Gjithse si, nejse. Qu? O, oh, për të bëj pak si vlogger se kam qef. Si e bëj në të tura, më shumë që si të mojt kamera. Se më më shaka. Ok. Ah, të jam flotis. Janë të mira, janë të mira për të mbrëm. Po se di në qofë se halë me halal. O, oh, shtarë gvio. Diku këtu lexon halal. Good, good, jo, okej. Atëherë. Ah. To në fakt i bleva tek Reve. 1 euro, ishin tek 1 euro shrank, do lapi, 1 euro. Po që kishte edhe tek 1 euro. Kjo jam shumë shumë e interesuar, pa e hap me ju të shof ja, sepse 4 copë një euro më duken shumë të lira, pra ne thash, sepse jam fiksuar në kote fundit, awa, prit një rësit. Në mjetët të forta. Okej? Okay? O, e bërë shtim pra
fat me letra. Okej. Okay. U martë e jëshilën, sepse jam e fiksuar, kush me një jam shumë e fiksuar nga jëshilja. Ha, dhe zecën, shpresoj që mos... mos të duket nga nga tjetër, sepse kam shumë vdekje kur gjyra duket nga nga tjetër. Okej, okay. Gjithsesi, një euro. Janë gjyrat bukra, po që kishte shumë gjyra që nuk ishe pse ti bleje. Ah, kjo është e vetëm e gjë që më duaj. Njerës kjo është për të fshirë. Një lopat dhe një fshes të vogël. Atëherë, kjo është e treta ose katërta që unë blej. Dhe... që themi sekret, unë hedhë gjithmonë, padashje e hedhë gjithmonë, ose hedhë fshesin, ose hedhë këte lopatën, dhe tani më duket që kam dy lopata, apo një fshesin, lopatë, nuk e më bëjmë mirë, po që e di që një dit e qesja, e kisha lanë thjesht brënda, dhe pasaj kisha hedhë fshesin, dhe tani kisha vetëm një, thash të bli, e pas të bli e shile, wow, okej, okay. Kjo më duaj, e vetëm e gjë që më duaj, se të tjere të kam ju do pysni shne. Thjesht i kem. Kam dhe gjithë të aty të tavolina që të janë notit janë këshu letra shënime që gjitha. Jo keq. Për një euro dhe njerë them jo keq. Yeah. Bio. O këto nuk gjithëskën. A i sa për tita. Dhe që këmë të futë, me nuk gjitë, janë thjesht letra. Ato shajtë. Okej, okay, sorry. Nuk gjitë, janë thjesht letra. Thashtë të bëjë një letër me emigenën. Ti vjen dhe një letër këtu edhe banim dhe një loj bëjë një letër me emigenën. O, zdo që po flasë. As vetë se di, okej. Okay. Ah! Kjo është një shese plot me boja të vogla, sepse kam pjerë dikur një silolaps tek një ershi, ka qenë që mbushej në fakt, dhe këto janë godxha për një euro, ah, këto janë patrone, dhe më thënë, këto bojat e vogla që i futen silolapsit, dhe kam bli një, se disa atë sot mund këtë, 20 njërës, o, zot, 20, të shofin në qësë të shkruaj se mos jenë të ngrira, disë si, okej, okay. Ah, kam edhe dy gjëra, dhe më thënë, dhe më thënë, është kë filxani, jeshil, pa tjetëri jeshil, s'kishtë si të ishte ndryshe. It's the wonderful time of the year. He, se di e kam lecu mira po jo, zë të lashna me këte anglishtën time me tekst, gjithës si e thos që është, okay, është koha më e bukur e vitit. Për Krishtlindje besoj që ka fjalë normale, por këtë tjetër duhet ta ketë fjalën. Nëse jeshile, e bukur, 1 euro, pizza çdo mëngjes, good. Edhe pse kam shumë si këto, po mirë, jo keq. Atëherë njerëz, kjo e fundit, po më mirë bukur. Keep deine Träume nicht auf. Schlaf weiter. He? Këtë do të thonë më thëmë mos hish dorë nga ëndrat e tuja. Thjesht vazhdo të flesh. Zo, du të ndërrojsh, nuk e di. Po këto janë nga ato që njëtë në të frigoriferi dhe unë i kam shumë qef. Kam shumë të tjela në fat dhe më pëlqeu shumë. Ato e njërës, gjithë të gjëra që pas të pas dhe kjo qesja kanë kushtuar 10 euro. E 25. Kjo ishte video njërës, ishte shumë e shkurtër, po ishte... kjo ishte, nuk ishte atë që të bëja më tjetër. Ja. Shpresoj t'ju këtë pëlqyer video. Interesant nuk ishte wow, qa për interesante, po thjeshtë e bëra, se me që e kam bërë të tjerë, se më ta bëja dhe unë pëse ja. Pëse ja. Atë e njërës, kjo ishte video për sot. Video njërë shopping. Shpresoj t'ju këtë pëlqyer. Gjese si mos u shqetësoni, në vazhdim do vinë dhe video më të bukra si kjo, por ja, kjo ishte, do e t'ju thua shumë falimderi që më ndoqët dhe mos arroni të bëni subscribe, like, comment, qëfar t'ju doj, qefi. Atë e njërës do shqefim në video të në vazhdim. E kalofshit mirë, ciao!